Po, për shikimi që ka organizu kërë ministri për ndeshën e Itali, Shqipëri, Shqipëri, Itali, edhe sa po ktheva prej një aktivitetet televizis dhe vendosi që ishte në salë një tëtori, ku mungon të flamuri Kosovës edhe gjithë shka e Kosovës. Ku ka munguar? Asë një flamuri Kosovës nuk e atë. Atë ke vetëm një flamuri Shqipënis. Edhe për mua është qëtësu se shumë në fakt, se qysh mund është të me ka një qeveri ose një kryminisër e një shteti, edhe në balkonin e hapër dhe nuk maj mene se për shumë ka organizu ndë një shikim të përbashkët të ndë një ndeshet e Kosovës. Në ndërko Kosova ka luajtur lojë me sa e dijon edhe për kampionat evropian. Po, ka shkuar kurti, ka sfundmi, ka shkuar, ka marrë pjesë atje. Po, nuk organizu të balkoni hapur. Te balkoni hapur, jo. Te balkoni hapur. Që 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 se ka bëdhë te balkoni hapur. Te balkoni hapur. Edhe i dyta, ta shonë e në thamë, që shjeti kryministri Kosovës edhe që 4 vjetë gati për bënë pushtet edhe i e në qeverisje, edhe ti hallo nuk për mund është me që për para dhe me qitë për para Kosovën, po gjithmonë po kapesh te Shqipnia. Nëse te e vren kryeministrin çysh fol kur të lum Shqipnia dhe çysh fol kur të lum Kosova, unë kam përshtypjen se ai është kryeministër i Shqipnisë më shumë. Ka çka? Ka probleme me Tiranën. Jo, nuk e di, s'ka lidhje me probleme me Tiranën. Unë kam problemin që Kosova si shtet kushtrim nuk mundet me funksionu nëse nuk jenë populli i Kosovës nuk e beson në Kosovën, në kush je ti? Ai bie kjo ajo pjesëmarrje masive në Gjermani, po, mosbesim ndaj Kosovës. Po, i vjen mosbesim, atë po ti të ta kosh shtetit. Ti po thub kosovar dhe llogaritë Kosovës si atë rezervë. Po, e ndërkohë po, që është nuk po kanë, nuk po kanë mundësi, nuk po kërkosh nuk po ka krijuar një mundësi që më kap me Kosovën. Këtë kohën ai e merr me dy kam, domethënë. Tash ardha qeverisë së Albinit e ka bërë edhe më shumë çita. Domethënë se më herët na kanë e na munu pak për Kosovën, tash më na e na komplet, dhe më thënë, për Shqipnin. Edhe i bjen që jena pak shërbim, unë menoj që nëse s'ka pos Kosovarën në stadion, unë besoj që ishkan thot gjysa stadionit, sa për Shqipnis. Besoj që... E vërtet që një pjesa dërmuse më e madhe ka qenë nga Kosova, unë e kam një atë preqeva. Tash nëse këta kritikus të emit janë, unë e kam një pytje, a nëse lunë Kosova, sa Shqipnis vinë me bat tifa për Kosovën? Asnjë. Pse mendon se zvin? Unë mendoj se zvin. Pse? Ata nuk shkojnë. Pse ndodhi? Tash nuk e di. Tash unë mendoj se NATO ka Jugosllavi, çështë e shohunë. Unë për veti kam 35 vjet kushtrim. Fakti pse unë jam lidh shumë me Shqipërinë është për shkak që unë nuk kam dashur me kon Jugosllav. Do të thonë, na e kanë arritur që të shqiptarin si form mbrojtëse që mos më bë, mos më asimilu në Jugosllav ose në etni tjetër. Por unë mendoj se neve na vijnë Kosova, kosovarizmi. Neve na vyn me kon kosovar, nëse do na me çu Kosovën përpara. Nuk mundesh ti me çu përpara një shtet nëse ti nuk beson në çato. Nëse na besojnë na këtë kohë në Shqipni. Na nuk kena mundi të bëj Kosovën kur, na s'kena mundi të bëj një ekip që lund me zemër për Kosovën. Për shtatë kushtrim i ki probleme me lojtarët e Kosovës, që është ke problem, herë shkojnë në Shqipni, herë vinë këtu. Çfarë e manifeston më së mirti? Po ta unë nuk e di. Që on Kosovë. Çfarë gjendje e se ti? Në sezon je shqiptar, në sezon je në Kosovë. Ktu Edi Rama foli për ndryshe. Jo, po Edi Rama po nuk po mundot me na marr kretën, na ka marrë Dua Lipën. Po mundot me bëj Shqipnis, Dua Lipa është kosovare. Nuk mundet të ka Dua Lipa është Shqipnis, se u lind Prishtinë. Edhe Dua Lipa e fol aksentin e Prishtinës. Nuk fol e më lali Dua Lipa. Dua Lipa e ka aksentin e Kosovës. Edhe unë më nëjë që nëse na e shohëm kombin në kontekstin historik, na komplikohet shumë për na. Që shpeshojnë ata? Na më nëjë që të me po, taman që ashtë në kohë realit që ato. Për ndryshe, kryeministri Shqiptar, para se të japë fjallën në blerimit, kryeministri Shqiptar, Edi Rama, u deklarua fa, ata futbolistë nga Kosova që vinë dhe luajnë për Shqipërinë, ata nuk janë shqiptar naturalizuar. Ata janë shqiptar. Shqiptar. Me s'ka veshit tot me këtë, a është një lloj tentative kështu implicite për ta mohuar Kosovën? Po dhe Dua Lipa. Apo ka diçka tjetër aty? Dua Lipa, Dua Lipa nuk është. Shqiptar i naturalizuar me marrjen e pasaportës, është shqiptare. Por Dua Lipa nuk është nga Vlora dhe na këta duhet me dallu këtë sen. Unë shoh tendencë Edi Rama që me i marr disa kosovarë të mirë, që janë shumë të njoftën, edhe me i bën shqiptar. Po cili është qëllimi? Cili është qëllimi? Qëllimi është